Në daljen e tij të fundit për mediat në lidhje me ngjarjet në Kosovë, Edi Rama foli për qasje strategjike duke kritikuar Albin Kurtin se ka përdorur lidhje të shkurtra dhe lëvizje taktike në lidhje me Vučić, por Edi Rama nuk përmendi ndonjë lëvizje strategjike që ai ka në mendje dhe idetë e tij se si duhet veproj Albin Kurti. Të vetmet lëvizjet e Edi Ramës janë drafti i tij për asociacionin, kërkesa për rritjen e pranisë së Kforit në veri dhe rikthimi në dialog. Plan më kaotik dhe më i lexueshëm se ky nuk ka, e që asgjë strategjike nuk nxirret nga këto paçavure plane. Në realitet Rama nuk se njihet për ndonjë strateg, përpos luftës me kundërshtarët e tij politik, ku përfiton nga përçarja dhe blerja e personave brenda që i tregojnë gjërat përpara, e më pas ai lëviz për t'i paraprirë. Kryeministri i Shqipërisë, të gjitha lëvizjet dhe veprimet e tij ka teatrale, vetëm për show, dhe nuk ka asnjë qitje të largët apo një mendim të thelluar për të vepruar strategjikisht. Në marrëdhënien e tij me Serbinë, në mos me qëllim, Rama ka vepruar si një diletant spektakolar, pasi ka bërë shumicën e gjërave që i leverdisnin Aleksandar Vučić, duke nisur që me Ballkanin e hapur, i cili sot është një teori e rrëzuar në të gjitha anët, e po del se ka qenë vetëm një lustër për kreun e regjimit në Beograd. Përballë Albinit, Edi Rama ka vepruar pa asnjë ide e plan, e kjo jo thjesht sepse nuk di asgjë, sepse në fakt nuk di, por as nuk dëgjon askënd, qofshin diplomatë rëndësishëm shqiptar edhe të Partisë Socialiste, por qoftë edhe persona me ndikim në Kosovë. Albin Kurti nga ana tjetër, edhe pse duhet thënë se ka rezultuar një fitues në krahasim me Aleksandar Vučić, nuk se është një gjeni i nivelit të lartë në diplomaci, megjithse edhe kjo duhet thënë, është shumë i lexuar dhe i kultivuar se para ardhësit e tij. Albin Kurti e ka arritur këtë rezultat spektakolar në saj të një plani strategjik, që kur ka hyrë në politik në vitin e largët 2003, kur erdhi në qeveri, Albin Kurti thjesht ka nisur zbatimin e planit të tij. Natyrisht, jo të gjithin për një herë, e madje duke pasur edhe i gjithë botën kundër, nga perëndimi që e konsiderojnë jo komode kokfort, e deri tek lindja, Serbia, Rusia e Kin, që e shohin si një nacionalist shqiptar të vijës së ashpër. Plani Albin Kurtit ishte krejt i qartë. Plani Ahtisari që u fut në kushtetutën e Kosovës ishte i padrejtë, sepse i ka dhënë serbëve të Kosovës afër fe një copë të pushtetit legjislativ, ekzekutiv dhe të pushtetit gjyqësor të Republikës, gjithashtu edhe drejtimin e policisë dhe gjykatave në veri të vendit apo enklavat ku jetojnë serbët. Kurti ka kundërshtuar çdo kompromis tjetër, pasi e ka cilësuar të rëndë dhe paketën Ahtisari, por siç dihet, serbët nuk u ndalën së kërkuari vazhdimisht koncesione, duke ardhur deri tek Zajednica, që nuk është tjetër veç se një pushtet paralel i paguar me paratë e taksapaguesve të Kosovës, që serbët të kenë në kontroll sigurinë, shëndetësinë, arsimin, kulturën e të gjithë territorin. Pra një autonomie plotë e veriu të Kosovës. I vënë në presion nga SBA e BE për të negociuar me Aleksandar Vučićin, Albin Kurti tregoi një shkatësi diplomatike, sa përveç se i kuptoi përpara të gjitha lëvizjet e kundërshtarit, arriti ta destabilizojë atë, duke e bërë që të kryej lëvizjen e 24 shtatorit, e cila i çoi përdrejt të gjitha fitoret serbe deri më sot. Edi Rama nga krau tjetër, natyrisht pa djenin e ti, ka shërbyer si një lëvizje blofi për të arritur në përfundimin që sot kemi. Nëse Rama do ta kishte bërë këtë me ndërgjegje, pra që tregohet aq kryelesh, siç është treguar në lëvizjet e tij me Vučić, do të bënte një akt patriotik, por në realitet ka rënë krejt but në kurthin që mjeshtërisht i ka ngritur Albin Kurti. Pasi me Ramën, Vučić ka menduar se do të bëj izolimin e Albinit dhe krijimin e një zone të ndaluar kundër tij në Kosovë, por sot të gjithë kundërshtarët e Albin Kurtit në Kosovë hiqen më patriot se Albini, pikërisht se e din se po humbim pikë ditë pas dite, e nëse bëhen zgjedhjet sot, Albin Kurti mund të marrë edhe 2/3 të parlamentit. Sikur Edi Rama të dëgjonte dy zëra racional që i ka pasur pranë vetes, Ditmir Bushatin dhe Sander Leshajn, patjetër që nuk do të kishte rëshitur në këtë grop, por ndoshta është më mirë kështu. E gjasat janë që pikërisht kauza që ka ngritur Bushati e Leshaj, si dhe konsistenca e tyre, mund t'i kthejë dy personazhe të rëndësishëm në anti-Ramat e mezipritshëm në politikën shqiptare. A nuk Rafat Osnano në vitin 98, pas paktit me Miloševićin në Kret, që i arrëzoi Pandeli Majko i pari, i cili, jo rastësisht, më pas u bë kryeministër i vendit? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.